Robin, veç që ti ka me të që Çka ti me të çu sot? Çka ta imagjinosh? Çka ta imagjinosh me u bëbina? Me u shashmi subhanallah. Për atë kam thënë disa herë në xhami, kujdes o musliman runu, raportin me Zotin. Veç kjo, raportin me Allah. Edhe ruju mashtrimit, tradhtisë, ruju mashtrimit edhe tradhtisë, ruju. Pse? Ata që mashtrojnë edhe tradhtojnë, e lodhin jetën. Vallahi na e kemi pa dhe shumë, mashtrus tradhtar, jetën e kanë të lodhë. Na e shohim se ata që janë mashtrus tradhtar, urrehen prej njerëzve pa asnjë arsye. Urrehen, urrehen. E ka një gjendje të urrehen. Përmendja emrave që i kemi, që i dim emra. Përmendja. Kujt na thush? E urrehen. Po interesant që kjo e urrehen. Ai nuk e di se ti urren, se është mashtrus ai. Pastaj, ai i cili sot neudhubillah është mashtrus, ta di se Allahu fuqiplot atij ka me ia bë dikën me kon me atë që s'e kupton hiç.